Euro 2020. Mirëmbrëma, mirëmbrëma, mirëmbrëma. Përshëndetje nga Paso Euro 2020. Këtë mbrëmje vim me një skuadër e cila duket se po marshon sigurt drejt kualifikimit. Ajo është Uelsi, pra një skuadër e pellgut britanik që sapo ka arritur fitoren e saj 0-2 ndaj një fqinji edhe një miku, siç është Turqia për Shqipërinë, por fatkeqësisht që ka pasur humbin e dytë në European. Se ka nisur mbar Turqia, më sa duket. Jo vetëm që se kanë nisur mbar, por e kanë nisur komplet mbrapsht sepse kanë dy humbje. Kjo ishte e dyta në grup, kështu që me siguri me 80% duhet bëjnë gati valixhet për t'u kthyer me të bëjnë ca pushime të mira ata. Ande ka erdhën. Po, Antalya i pret sepse Goxha diell do të ketë në Turqi, ndërkohë që ndeshja u luajt në një shtet tjetër. Kemi të prezantojmë më një herë Mikeshën tonë që na ka mbritur në studio. Kemi një Mikesh shumë speciale që ta shoqëroj përgjatë të rrugtimit tonë sot bashkë. Kemi këngëtaren e mirë njohur, artistën e shpirt, po për sot, për futboll. Arinda Gjoni është me ne sonte. Okej, kjo është një kënaqësi e jashtëzakonshme, goca. Mirë si u gjeta. Tani, me që kemi testin edhe quizin e famshëm që po bëhet ditë që s'po gjendet dhe është i vështirë, Buffalo ka dy palë kputës rrim aty. Buffalo ka ato kputës se më duket do ta vazhdoj. Do e kujtoj më vonë këtë çështjen e quizit, dhe cili është quizi, por unë po ju pyes që ta nisim pak me sportivitet. Çfarë u kujton ky emri Baku? Është një ushqim? Baku, unë dita ushqime. Është ushqim? Është veshje apo është emër i ndonjë po Arinda? Është vend Baku. Okej. Okay. Ushqime, di pse po thoja di unë? Është një vend me ushqime në Elbasan. Okej, okay. Baku? Po. Okej. Okay. Për koka me një gjë tjetër. Arinda u Na Azerbajxhan Baku. Okej. Okay. Arinda e kërkoj direkt aty, a çfarë bën Google? Jo. E kërkojm Google Lara Arinda. Story tu Top Albania Radio Live. Okej, drejt. Atëre Baku është kryeqyteti i Azerbajxhanit që u zhvillua ndeshja midis Turqisë edhe shikon që ta jam e mirë në futboll. Wellsit dhe ku turqit ikën me disfat. Ndryshe nga që dalin nga fushat e betejës, si qishtë ajo e ndihmës ushtarake i thanë Azerbajxhanit në konfliktin me Armeninë disa kohë më parë. Ju kujtojmë mi që ishte prezent vetë presidenti Turqisë në Baku, Erdogan, bashkë me bashkëshortin e tij, dhe presidenti Aliyev i Azerbajxhanit, por të dy kanë ikur me humor të prishur, sepse Wellsianët u aprishën buzqeshjen me fitoren e tyre, që i qonë në kuotën e 4 pikve. Mm-hmm. Në grupin e parë ku pritet tani edhe ndeshja e mbrëmjes ajo mes Italisë dhe Zvicrës, sigurisht një ndeshje me euforikja e kësaj dite. Një ndeshje që besoj që favorizon italianët, por ne do të flasim pak më vonë për këtë, ndërkohë që më herët në orën 15 Rusia ka arritur fitoren e parë, çka i jep edhe asaj entuziazëm për një kualifikim të mundshëm, pasi ka siguruar 3 pikë në grup, po ajsa Finlanda që mundi Danimarkën, e cila duhet kujtojmë psoja të shok për shkak të dëmtimit ose më saktë infarktit që psoi Christian Eriksen në ndeshjen e parë. Pra Finland, Danimark dhe finlandezët e fituan atë ndeshje. Ndërkohë Gjermani-Francë mbrëm Denis, si të duk? Gjermani-Francë ishte një tmerr i vërtet për gjermanët, por më shumë besoj që trishtim ka përcjell për tifozët e Gjermanisë në Shqipëri, kush e di sa janë mërzitur çunat dhe gocat që bëjnë tifo për jemi Gjermaninë. Ndërsa unë gëzova shumë. Prandaj i franceze? Jan franceze. Ja, pra eleganca ka nevojë për pak tifozëri franceze. S'mund të ndodhë të ndryshe që mund të ishte. Jo, të them të drejtë, okay. nuk jam tifoze, por po duke të pëlqen ke një shije. Kam një shije sepse ka dhe lojtar shumë të fortë. Mendoj Franca ka lojtar shumë. Me thënë të drejtën gjithë lojtarët fortë janë. Arrind mbështet Francën? Më fal. Mbështet Francën për gjithë europianin? Për këtë vit, do të them për këtë herë un jam me Francën, se nuk jam tifoze gjithmonë, mm-hmm. Por më pëlqen Franca si ekip. Atëre kanë diçka që ngjitstek. Përveç lajmeve të mira, herë pas here na ndodhin edhe ngjarje që na prishin pak humorin. Një lajm i tillë na vjen tani nga Italia. Njoftohet për një alarm, janë vënë autoritetet e sigurisë në alarm për shkak se është gjetur, dyshohet se është gjetur mm-hmm. një lëndë shpërthyese në afërsitë e stadiumit Olimpico, ku pritet të zhvillohet pas pak minutash, pra në orën 21, ndeshja midis Italisë dhe Zvicrës.
kështu që me siguri atje duhet të jetë tani një panik jashtëzakonshëm. Arinda mirë që të kemi në Shqipëri, Arinda jeton dhe në Itali. Mësohet se nga kyra në zonë është verifikuar se brenda një makine wow. smart, pra një mm-hmm. autoveture të vogël smart, është gjetur një bombë, e cila dukej se është një bombë artizanale, ndërtuar dhe krijuar vetë. Dhe forcat gjenjere italiane kanë arritur ta çaktivizojnë. Pra nuk i mjaftoi botës gjithë kjo pandemi që e bati bllokuar sportin, duhet edhe një. Të tilla lajme impaktojnë natyrisht panik në këtë event kaq të rëndësishëm që mbare Europa mezi e ka pritur për shkak të linte pas atë stresin e edhe këto kishin mangut. Po sigurisht njerëzit e çmendur në këtë botë e cila ka nevojë për paqe gjithmonë mendojnë gjëra të marra po, dhe besojmë dita ditës. Besoj se të çmendurit që mendojnë akte terrori nuk pushojnë asnjëherë së menduari mbrapsht. Por le të jetë kaq dhe të mbetet kaq, urojmë jo vetëm për sonde, por për gjithë këtë hapësirë ku zhvillohet europiani, mos kemi ngjarje të tilla dhe ngjarje që do na prishnin humorin. Besoj që ndërsa ora shënon 20:15 ne do të kemi një të ftuar special pastaj, është një mik që unë s'po e prezantoj për momentin, ose a mendon Alban që duhet ta themi tani? Duhet ta thuash, mendoj unë se ata që po na dëgjojnë, okay. Meris Çiçon do të jemi pas pak për të biseduar për sportin, natyrisht ai është një njohës shumë i mirë, kështu që do të ndajmë opinione. Besoj që Rizi do të jetë tifoz i Italis. Kam një përshtypje, po do ta pyesim pas. Ke një ide, por do ta pyesim përmirë. Pra, deri tani kemi 2 3. Kemi ty me Gjermaninë, kemi Arindën me Francën dhe Reisin ta pik pyetje pik do të kemi ty që qetson gjakrat mes nesh. Un jam si neutral. Un jam si biçim Kiliani. Ti je gjithsi po, bombës. Okej. Okay. Me ça do vazhdojmë në domethënë kemi një këngë? Një këngë nuk kemi, kemi edhe një këngë jo, po. Jo, quizin do ta bëjmë çik më vonë. Unë vesha. Kurie vërtet tropikale. Unë vesha po. Domethënë ka marca rezë. Arinda na kujton që ndërkohë që luhet Europiani luhet edhe Copa America në futboll me Kolumbira, me Kilra, me Ekuadorra, me Puerto Rico, me Brazilra, me Argentinra. Direkta të frymë na ka sjellë edhe sot. Los tangos brazilieros, la rumbas. Hajde. Do na marrësh me vete besoj okay. se mos ta vazhdojmë tenis. Besoj që kam një intuit që më ka mbritur Reis Çiço, kam përshtypjen në studio apo jo? Mi mbrëma. Të saktë ke intuit. Mi mbrëma Denis, mi mbrëma që skuadrës tuaj që organizon këtë emision. Faleminderit shumë me prezencën tënde na shton më shumë dinamikën edhe entuziazmin dhe energjinë e mirë. Un thash pak më parë, nuk e di mund t'ja kem futur kot fare, po kam një intuit që më duket se ti bën tifo për Italinë, apo e kam gabim, Riz? Absolutisht për Italinë. Sepse kjo ka lidhje që me televizionin, që me dritaren e vetme që kanë qenë rrethik, kështu që natyrisht un jam me italianët. Okej, okay, perfekt. S'mund ndoshte ndryshe shumica e brezave të shkuar me Juventusin, me Italinë edhe pastaj me Milanin. Dhe Interin. Po pra po, me Milanin dhe Interin nuk do i ndaja pastaj, nuk do i ndaja se thash ta le derbin e Madoninës më vetë, ato të dyja ti le kështu që të vazhdojnë ato të hahen me njëra tjetrën. Babam. Okej. Okay. Un fakt nuk jam me Italinë, po nuk jam as me skuadra tjera, po jam veshur sot me blu sepse Reis kam një bindje të brendshme se këtë kampionat mund ta fitoj Italia. Nuk e di, mund të jem gabim, po kam një ndjesi kështu. Me atë parë po e thua këtë ti? Me atë egon që kanë italianët dhe me Mancinin, më duket sikur do bëjnë një strategji që do shkojnë në finale dhe aty do triumfojnë. Kam një bindje, po mund të jem gabim. Shikon, nuk je as pak gabim sepse për shembull është një impresion personal. Nga gjithë takimet që kam parë, skuadrat që më kanë bërë më përshtypje është Italia, është Franca, është edhe Belgjika për mënyrën se si luajnë. Dhe nisur nga kjo mënyrë se si luajnë këto të treja, për mendimin tim janë kandidate serioze. Por natyrisht nuk përjashtohet, pavarësisht se Spanja shkoi si shkoi 0-0, nuk përjashtohet Gjermania, nuk përjashtohet. Me thënë të drejtën unë i përjashtoj. Unë po marr guximin, t'ia fus pak para kohshëm kot. Spanja, Gjermania dhe Turqia sot, sepse Turqia besoi që po i bën gati valixhet me humbjen e dytë. Po edhe Spanja dhe Gjermania s'm duket se kanë gjën Terezi, edhe pse mund dalin të kualifikohen, po. Që të mos gabojmë, kjo është eksperiencë. Sportin alejon, e vetmja gjë rëzim fal, sportin alejon që të gabojmë. Është tolerant që absolutisht. Është e vetmja fushë që të lejon të gabosh sa herë të duash, se nuk i ngel hatri asnjëriu.
tu po gabon politika, jo po pra, po pra. Kështu që ne mund ta shkelim çik këtu veten tash. Po. Nuk diskutohet, por unë doja të thoja që takimet e dyta Denis, që nisin sot me Italinë dhe mbrapa, vërtet do të përcaktojnë mjaft qartë ekipet që do marrin valizhet, që do ikin, dhe ekipet që janë pretendente serioze. Perfekt, e vërtet është kjo, dhe besoj që Italia sot nuk do toleroj kam përshtypjen me Zvicrën, sepse nuk ka ndërmend që të vërë në pikë pyetje ato rrugtim. Kam përshtypjen që Mancini nuk është fare ke kjo pjesa e llogarive, do kualifikimin e sigurt. Nuk e di nëse gaboj apo korrigjoj. Futbolli jo, futbolli ka të papritura dhe unë nisem nga deklaratat e Sakit, një nga mjeshtrat e mëdhej botëror të trajnimit, nga Capello, që të gjithë jo vetëm po lavdërojnë Mancinin, por ata thonë shumë interesante, ka bërë revolucion në futbollin italian, sepse Italia më përpara shënonte një gol dhe ikte në mbrojtje, ndërsa Mancini vazhdon do golin e dytë, do golin e, pra është një skuadër tipike sulmuese. Edhe grupi më duket i etur, dhe grupi nuk është grup që rri mbrapa, domethënë që rri në mbrojtje, nuk është ajo Italia e mëhershme që është pragmatiste, cinike. Domethënë duket më agresive kjo, më është dërvjellët kjo Italia. Ka ndryshuar futbollin, pra është një tikitaka alla Mancini, që është e vertikalizuar, dhe ajo që bën përshtypje Denis, edhe nga shtypi italian me La Gazzetta dello Sport në krye, është që Mancini deklaron: unë nuk kam myje, por kam grupin. Aty është fuqia jonë, dhe kjo është gjë shumë e madhe. Okej. Ndërkohë, më thuaj pak kur the pak më parë Franca, ajo Franca mbrëmë ishte pak si të them, shumë konfuze, shumë, domethënë mu duk Franca si Italia me gjithë ato hyje që ka. Italia është viteve shkuar, ëh, nuk jo Italia tani, domethënë ishte një Francë katenaç. Denis, mua më erdhi keq për, shikoj, Franca luan sepse janë deklaratat e Deschamps-it sot, po i shikoja, për lojtarët që kanë, pra i kanë një Mbappé super të shpejtë. Ka një Griezmann, ka një Lok, pra ka lojtarë të cilët e shfrytëzojnë shumë të shkëlqyer i ka. Janë silura. A bravo. Ai prandaj është i detyruar të luaj jo përpara, jo të bëj presion, të luaj mbrapa, e priti Gjermaninë. Në gjysmën e gjysmës së fushës tij e priti dhe më pas ikni me kundërsunë. Por mendimi im, është një detaj që vendosi ndeshjen. Pra ndeshjet kur thot Mourinho vendosen nga një detaj. Nuk ishte Gjermania në mendimin tim për të mundur dia. Ishte një takim barazim. Ja që Franca e shfrytzoi, bëri atë gol me autogolin dhe fitoi. Po, tani... Por në Gjermania un kam shumë besim me lojën që bën. Jo, unë nuk e vendosim që do të mund dali Gjermania dhe do dali, po problemi është që nuk bind, nuk e di pse çka ka një gjë, ka një ngërç, sikur edhe trajneri vet është pak në presion, duket mua. Okej, okay, Reis po thoje për Francën, po bënim analizën e Francës. Pra Franca për mua është një skuadër e shkëlqyer, për vetë përbërjen që ka dhe absolutisht është kandidate shumë serioze për të fituar. Megjithatë, nga Franca më lejo Denis të bëj një parashtesë. Jepi. Nuk duhet të harrojmë Portugalinë. Edhe kampion janë fuqi, pra Portugalia nuk u llogarit në kampionatin e mëparshëm. Me thënë të drejtën, ai Cristiano Ronaldo makin golash e ka pak. Bravo. A bravo. Fillon loja e Portugalisë 1-0 me Cristiano. Po, këtë duhet ta kemi parasysh. Si nuk dalon ky njerëz, mor? Po unë nuk e simpatizoj vet, por respekt për atë që bën fushën e lojës, skeçë jo, bën. Po, unë nuk kam ndonjë simpati për atë skuadër, po ka lojtar të shkëlqyer. Ka atë Cristiano pastaj që është torta, është qershia mbitor. E zgjidh më, e zgjidh situatën, jep drejtim situatës, është çështje. Prandaj po them. Prandaj dhe paguhet, prandaj dhe paguhet. Edhe ajo që është më e bukur janë, po ti je realist, janë 5-6 skuadra, mos them 7, që janë pretendente. Po kandidate, po. Cristiano fitoi ndërkohë vëmendjen me atë gestin që bëri me Coca-Colën, po ç'lajm kishte dhënë. 4 miliardë dollarë dëm. Po. Dëm me një lëvizje padashje, se padashje duket e qëllimshme, po. Tyra e tij në fakt tregon imagino... shumë habi. Po të njëjtën gjë ka bërë dhe Paul Pogba. Të bësh me birën, me Heineken. Kam përshtypjen që ky do jetë kampionati i sfidave të këtij lloji. Mbajeni mend, do kthehet edhe e ktheu Ronaldo i parë, ndroi në a mendon që është normale ti vendoset përpara një futbollist për shembull një sponsor, Heineken? Janë sponsor, kur janë sponsor. Bravo, po ta thotë Denis, është detyrim i kompeticionit.
Pa e tjerë, është normale veprimi i tyre pra? Po mirë, tani ai e bën si, ai ndoshta e bën dhe qëllimisht, ne nuk jemi në koshiencën e tij, por sepse ka ndikim. Çështja është që influenca e imazhit të tyre është i jashtëzakonshëm për të bërë një veprim të tillë. Me mesazhin që dha Ronaldo, mesazhi ishte i qartë, shumë jo, shumë i fuqishëm në kuptimin e shëndetit, ha, por ishte një kontekst më gjerë se sa komerci. Por është i prirur drejt. Ky me sa duket është kampionat i shumë surprizave dhe ndodhive të këtij profili. Kemi nisur shumë surpriza në fakt. Kam përshtypjen që do të gjobiten Denis për shkak se ka ca rregulla në të gjitha kampionatet. Kur mbaron ndeshja, trajneri është i detyruar të dalë në konferencë shtypi. Një X klub është i detyruar, pra janë kontratat të shkruara dhe bota i ka të zgjidhura këto. Do thuash ti nuk pyet Ronaldo se po i vën 20.000-30.000 euro. Ajo është tjetër punë, por që do gjobiten, unë të garantoj sepse sponsorët janë të fuqishëm dhe ka kontrata, nuk është çështja e fuqisë ekonomike. Ka kontrata të shkruara nga A-ja ke Z-ja dhe do të dëgjoni që do të gjobiten. Okej. Do shohim edhe do jemi në vëmendje dhe në vigjilencë të kësaj situate. Për dëmtimin e imazhit, e lëm Reisin dhe besoj që gjatë Europianit ne mund të bezdisim edhe një herë me një telefonat ku Italia të ketë kaluar këtë fazën e parë dhe të jetë duke marshuar drejt finales. Shpresoj që është kënaqësi, Denis. Fjalët tona të dalin. Okej, kënaqësi ishte Reis Çiço miq. Falenderojm, kalofsh bukur. Në Top Albana Radio në pas. Po, mbrëmje të bukur sonte edhe me fitoren e Italisë. Edhe na kujto që kemi parashikuar Italinë në finale dhe me fitore. Okej. Okay. Amin. Okej. Faleminderit, ishte Reis Çiço. Ore do vini në Europë se na çmendët duke i te botrorët, po na vini ore muzikë europiane, po ç'është këtu më bë po pup. Po janë më të bukura, ka më energji, ka më energji. Bën çefin Arindës që ka ardhur te neve sonte. Është veshur ngjyra dhe më keni thënë Los Locos Muchachos Darindas. Okej. Okay. Fotror me thon drejtën Denis me Brazilin janë. Me Brazilin janë. Edhe të rin fakt, edhe të rin nga aseti 3. Okej, okay, Ervin Faka e ka mbritur në paso Euro 2020. Ervin me mbroma me shpejtësi dhe në mënyrë telegrafike bëjmë një retro të ditës së sotme. Rusia 3 pikë, gjithashtu Walesi duket se ka hedhur një hap të sigurt drejt kualifikimit, ndërkohë që presim Italinë këtë mbrëmje me Zvicrën. Mirëmbrëma. Përshëndetje, mirë se vjen. Faleminderit. Ndeshja e parë kam përshtypjen që ishte Rusia me Finlandën dhe besoj që Rusia sot mori një 3 pikë shumë të rëndësishëm. Mm-hmm. Dhe besoj që e meritoi, ishte skuadra më e mirë në kush dhe për atë që dha brenda 90 minutave besoj që e meritoi pikën dorëstar. Tani është duke parë gjithashtu dhe Walesin me Turqin. Më fal, do ndalojmë çik këtu tani se do më ikë koha dhe nuk të pyes dot pastaj në fund. Po mirë, po ai Gareth Bale, Po, që si amator ka luajt sot, më, apo e kam gabim? Lojtari më i dobët i ndeshjes ishte. Po, përfshirë dhe penaltinë e humbur. Nuk do thosha ashtu, po si ka dhënë disa pasa brillant. Po vetëm asistin e topit e golit dha, se tjetër gjë. Përveç atij asistit ka dhënë edhe dy pasa të njëjtit lloj, dy tek njëti lojtar që ishin me golin. Në fakt Ramsey i shpërdoroi shumë, ha, dy gola të sigurt, duhet të thënë fillimin e ndeshjes. Kështu që okay, nuk është më Gareth Bale e parë. Bravo. E shofë edhe në atë që ai ka pasur armën e vetë në të forte shpejtësia, që nuk i kam atë shpejtësinë e parë, nuk kam atë zemra ndoshta dhe mendja nuk e kanë lëshuar, por trupi si duket ka filluar të mbaj vitet mbi shpinë dhe të reflektohet. Nuk është punë moshës se në këto në vitet e ditë sot me Denis, kjo mesatarja e për gjithë futbollin shëritur, goxha ti shef. Padyshim kur shef Cristiano Ronaldon që vrapon si 26 vjeçar, edhe Ibrahimovicin që performon akoma 40 vjeç, normal. Jo vetëm Cristiano, tashmë shumë lojtarë dhe në moshë të madhe i shef, sepse ka ndryshuar mënyrë stërvitjes, mënyrë të ushqyerit, shumë qira ka ndryshuar, ka nesër, ka evoluar. Vetëm ne s'po ndryshojmë. E shëritë në vjetës ataja. Unë dhe shuj që me Bale në shoferi që rëqit e reali ku i filloj ajo kriza... Disheza me Zidane, po, e vërtetësh. Edhe tashmë këtu, edhe këtë vitë nuk është e bëjmë një gjithë madhe dhe me të me prapë,
Gjithsesi. Do të njemi si përforcim, nuk lojti aq shumë. Gjithsesi, mund të ketë një sezon të dytë të europianit më të mirë, sepse të jep edhe një lloj impaktimi ekstra kalimi nga grupi pastaj në finalet direkte, po themi, sepse ato janë si finalet direkte në ndeshjet e mbetura. Tashmë, nëse do të pyetur akoma për Bel. Ai tashmë ka përshtimin, ka filluar përdor më tepër trurin se sa këmbët e shpejta që ka pasur më parë. Okej. E parë ndë sot më dhëmë bëri të disa veprime që më përpërë që ka bërë. Në ka dhënë 2-3 soba... Bërë ato veprime që të lë fuqia, po të fillon punon mëndja pra. Është kjo pjesa e kompensimit. Po, pra, po. Ajo që zbëhet me mekanik, bëhet me teknik. Pra, me teknik me mëndja, kisha përësish. Okej, vi me njerë tek Italia, sepse minutat kalojnë edhe luhet pas pak, pra në orën 21 në Olimpiko, Itali-Zvicër, një ndeshje që besoj nuk e di çfarë përkufizimi do të mund t'i japësh ti sot Italia për çfarë futet, mendon? Do futet për një barazim dhe mjaftueshëm, gëzeshëm? Italia do të kuptoj sot ta fitojë ndeshjen e sotme, të marrë 3 pikëshin e dytë dhe të jetë qetë si thua, me t'i hapi pushim lojtarëve po. Për ndeshjen e ardhshme, po, domethënë, nëse do ai për fazën tjetër dhe riziku siguron kualifikimin dhe besoj ka një ndeshje të tretë që gjithashtu mund ta përdori për lojtarët që kanë luajtur shumë. Gjithsesi është shumë e rëndësishme ndeshja sot për mos kaluar hapat pa është ndeshja sot me kundër Zvicrës që ka vështirësi që është një test shumë i rëndësishëm për Italinë për të rikonfirmuar atë që gjithkush e tha nga ndeshja e parë që është një Itali që edhe unë para shumë i tij mendim një Itali shumë kompakte, me këmbë të lehta, se shumë e rëndësishme që ana fizike në për këto kompetencë. E ka lidhur mirë Mancini këtë skuadër, e ka krijuar mirë grupin. Ka krijuar një fizionomi shumë shumë kompakte tek kjo skuadër pa yje, domethënë nuk kemi më Italinë aty viteve po. Ka bër grupin pra, ka krijuar grupin. Ka krijuar një grup shumë kompakt dhe shumë ajo që kështë atë që potoshe pa më parë, shumë mirë, një ekip shumë të mirë fizikisht. Okay. Shumë rëndësishme në kompeticione që ana fizike, më dhenë, ka pas një sezioni që shumë të gjatë që gjitha ekipet kanë, ana fizike shumë rëndësishme. Në Italia, momentalisht, në të që ka të reguar, në gjithë skuadrat, në mendimi timë që skuadrat që ka të reguar freskim më të madhe, Ndërkohë, fitoria e Italisë do të kompromentonte goxha ndjeshëm pozitat e çunave të Zvicrës. Po e bëj këtë novkën çunave të Zvicrës sepse kemi ato çunat shqiptar që na duajnë aty te Zvicra me Xherdan Shaqirin, e Xhakën e çunat e tjerë. Po sigurisht që do t'ja vështirësonte misionin për të kaluar në 16-vjeçe, por gjithsesi, shiko, po të kesh Italinë në grup, kam përshtypjen që një vend e ke të zënë direkt automatikisht në kualifikim. Ai që mendon që përballja me ta, nëse do arrihet një rezultat pozitiv, do ishte suksesshme. Kështu që kam përshtypjen që ata i kanë bërë të llogari me Italinë mes që në momentin që kam parë shortin, që Italinë kanë kundështar dhe kanë short. Kotë su vesh edhe unë me bluzë, sepse kam një ide që fiton Italia. Ervin, shumë faleminderit. Edhe turoj një mbrëmje të këndshme natyrisht edhe për angazhimet që ke në Supersport, edhe do dëgjohemi gjatë Europianit. Faleminderit që ishe në paso në Euro 2020. Okej. Okay. Ndërkohë që edhe unë Denis kam ndjesinë që Italia merr 3 pikë. Duket se po ja fusim kot sot. Me intuitë që do fitojë Zvicra. Ja futet blofti tani. Edhe që thua se po që kam kapelen me të kuqe e ditit që Zvicra ka ngjyrat bardh me të kuqe. Po. Sepse ka flamurin me kryq. Të kuqe. Okej. Po ti sot tamam neutral. Kush lart blu poshtë. Politika duhet mbajt, a kupton? Edhe ne edhe ani. 2-1 e presun Denis nuk e di pse. Mund të jetë në një barazim 2-2. Barazimin se kët barazim gjeta nuk e mbaj. Ke qet barazim ti? Po. I kam thënë atij tifozit. Okej, gjeta vazhdojmë tani. Tani vazhdojmë me quizin. Jo. Jo, me intervistat e Endrit. Tani kemi gati apo kemi quiz? Kemi quiz? Quiz, uap quizi, uap quizi. Super, uap quizi, gjithë vëmendjet, veshët, çka keni, shqisat, çdo gjë. Sepse tani vjen ajo, pra, zhurma që ndodh në një ndeshje futbolli dhe është
kjo? Tik ting. Çfarë është kjo zhurmë që ndodh në një ndeshje futbolli? Un them që t'ja u prezantojmë edhe një herë që ta dëgjojnë njerëzit sepse shumë shkurtër, është e tmerrshme e shkurtër. Se kush e ka gjetur në fakt nuk e di. Edhe unë që e di se çfarë është, nuk e di. Imagjino se sa e tmerrshme është ta gjesh. Po ku e gjetë atë njerëz ku kërkove? Hajde, hajde, edhe një herë. Hajde, çfarë është kjo? Të shpërthej telefoni kudo që ndodhet gjeni, çfarë është kjo? Bëhet fjalë për një efekt që ndodh brenda një ndeshje futbolli. Atëherë numri është 04-224-7299. E ndërkohë që presim telefonata, Arinda ti tani po. Nga latinët më ke dalë te francezët. Tani eleganca franceze nuk më lidhet fare me atë Tem, solaritetin jo dhe energjinë me atë latinëve. Ratlikun që kanë ato latinët, si me thënë kështu, e kupton? Po, ndërthurja e klasit me atë ratlikun ka po, shumë lekë. Pra je ke ky momenti, ndërthurim klasikën me modernën, se nuk e kuptoj kur këtë batutën, se si mund ndërthurët edhe klasikja, edhe modernja, ashtu është klasika ose është moderne? Është një moto e pagjetur mirë, e kupton? Po. Për të bërë konfuz njerëzit. Në fakt, po, dhe kam mbritur ndërkohë dhe Akin Pano, i cili duhet... Atraktive kjo ndërthurja. I cili duhet na pasoj, kam përshtypjen neve, pra pasoja pasohet. Pasoja pasohet. Pasohet. Po si nuk pyta apo ti Denis më ke je në Europian? Mos ja fut kohë, se paske pas më ndje kulmi. Po Albana më ka pyt një 10 herë dhejta. Që dhe Albana rri e pyet. Nuk e kisha më ndje në vërtet. Eshe? E zbulova që se kishe më ndje? E zbulove. Me Gjermanin. Nuk është fare tifoz, është neutral. Unë jam neutral. Po, qa kemi? Ok, kemi, ndërkohë që presim telefonata për 04-224-7299. Endri ka dalë në qarkullim dhe ka kapur disa tifoz njerëz. Sa njerëz, shojmë që nëndojnë. Ti dëgjojmë ka thënë për mikrofonin e pason njerëzit. Intervista. E keni ndjekur Europianin se po ju duket deri më tani? E kam ndjekur shumë pak me shoqërin, thjesht kam parë një dy ndeshje kështu. A jeni tifozë e futbollit? Nuk është se jam, e ndjek shumë pak, le të themi. A keni një skuadër të preferuar në këtë Europian? Atë që më pëlqen është Portugalia. Pse të pëlqen Portugalia? Po se atë që njoh më shumë që le të themi jam pak tifozë është Cristiano Ronaldo. Në mbrëmje luan Italia me Zvicrën, për kë bëni tifo? Me për Zvicrën, se mendoj se ka dhe kam dëgjuar që ka dhe shqiptar aty. Europiani është një nga mundësitë më të mira në fakt për dalë, për tu hallakati çik me miqtë, me shokët, po është interesant, ka pas ndeshje të forta. Tifozi i futbollit jo, por organizime të tilla të bëjnë të bashkohesh me shoqëri, dalësh vërdall, të mblidhesh, të shohësh se çfarë mund, se çfarë po ndodh për momentin në Europë. Ndër vite në fakt më ka pëlqyer gjithmonë Gjermania, por nuk e di pse këtë vit jam pak me Italinë. Sot në fakt luan Italia dhe Zvicra, ju do bëni tifo për Italinë, po për Italinë, po edhe për Zvicrën, se kemi një dy shqiptarë që luajnë aty. Apo e ndiqni Europianin, se po ju duke deri më tani? Deri tani, më pëlqen shumë Europiani, kisha 4 vite që prisja, me gjithë të vitin që ushtyu bën 5. Shqyqyr që filloj që ta shtymë verën bugur, dhe më thënë, shqyqyr fillojnë dhe këto loret olimpike të tani, bashkë me Europianin, dhe jeti verë e këndshme. A jeni tifoz i futbolit? Po, jam tifoz i futbolit, kom luaj do futbol edhe me ekipet e moshave, ndjek gjithë ditë futbol, edhe futbolin shqiptar, edhe futbolin Europian gjithashtu. A keni një skuadër të preferuar në këtë Europian? Skuadra ime e preferuar është Gjermania. Jam tifoz gjermanë të gjitha drejtimet, si me garat, me makina, si me futbollin, gjithandaj domethënë. Sot në mbrëmje luan Italia me Zvicrën. Për kë bëni tifo? Tani kjo është një çik pyetje me klesk se Italinë ne gjermanët e kena urrëdhje, si më thon thonjza domethënë, sepse e kemi si mace të zez. Sa do mirë që të jetë Gjermania, Italia gjithmonë në rreth dhe sa i përket kësaj sfide. Nuk e di, besoj se me Zvicrën nga që ka edhe shqiptar brenda. Okej, ishin këto mendimet e qytetarëve të goxhat dinamike, ndërkohë që kam mbritur telefonata ose ka triumfuar një telefonat në bumin e telefonëve për kuicin. Mirëmbrëma, përshëndetje, me kë flasim? Okej. E kemi, alo? Me kë flasim? Snuk flasim, tani flasim, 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 edhe gjem, flasim. Po jo, edhe një herë më thot DJ, edhe një herë Denis. Mirë, ne vazhdojmë aty ku e lam bisedën. Dëgjoj që kemi dikë në linjë, ndërkohë dëgjoj që kemi dikë në linjë. Po, alo, mirëmbrëma, përshëndetje.
Fakt Denis më keni mua, më keni jam Endri. O bobo Endri. Endri, përshëndetje. E rëndësishme është që u fut njëri një herë. Po që quhet dhe Endri? Okej, okay, Endri në radhë, ndërkohë që neve kishim një telefonat, por me sa duket kombinimi i linjave për aluan Itali-Zvicër dhe fiton për shembull Portugalia. E drejtë, Denis, unë fakt jam në një ambient ku pas fakt do filloj dhe ndeshja po mes Italisë dhe Zvicrës. Një orë më parë përfundoi dhe ndeshja Turqisë. Të lutem mos na bëj rubrikën sportive se çfarë ndodhi më përpara, po na thuaj çfarë po ndodh aty te ty. Atmosferë. Një grup tifozësh dhe vëre që janë vajzat në Europian që po bën na fut, na fut në vajz dhe shpejt aty ta kemi se një yllë kemi këtu në studio ti bën. Unë kisha një djalë faktu prapë. Po mira fut një djalë që të bëj si vajz pra, çfarë them unë. Hajde bra, na jep çunin shpejt, na jep çunin shpejt. Kaloj çunin. Çunin Endri, çunin jepi zjarr se vajzën e kemi armitën si yll këtu në studio. Hajde çunin, jepi shpejt. Endri, iu Endri. Përshëndetje. Përshëndetje, si quhesh? Quhem Enea. Enea. Me siguri me italian sonda, apo me Zvicrën, ja, se ke kushurit në Zvicrën. Do të bëj qefin të them që jam me ty. Ok, me Albanën, ha? Me Albanën, ha? Me Albanën. E pra, se mos gatërojmë i ta shire, kupton? Ideja është e tilë, kemi shqiptarë informacionere. Po. Dhe na deprivoj që kjo, po, në sensin e të mbrëm kombin tonë, po Italia, do zdo, ku ka shqiptarë që se ka qenë Italia. Italia që e mani njërë. Ne kemi Katani njërë, kemi njëshin, kemi o Katano. Do fitoj Katani sonde. Po. Denise, si pa qimar me zjarë të marë, nuk jo, nuk kam tifosu, apo? Okej. Atëherë kene i parashikim për ndeshjen, me që ke marrë me shumë entuziazëm këtë. Do mpëlqente barazimin, mbi gjitha që tisha në rregull, okay, me vetën, jo për gjatë. Okej. Okay. Është më bukur kur fiton një. Na jep ditën sa të lumturon. Na jep çik tani Endrin ton shpejt sepse unë këtu jam, unë jam. Po, perfekt, je gjithmonë aty ku duhet. Tani na duhet një gocë Endrin nëse ke pranë aty shpejt një gocë. Kemi edhe një vajzë. Super goca, shpejt paso sepse. Mirë broma, përshëndetje. Me kë flasim? Sara, përshëndetje Sara, okay. Si po të duket energjia sonte? Shumë mirë, kemi ardhur me shoqe, me shumë presi filloi ndeshja. Me kë je? Me kë bën tifo? Për kë? Me Italinë. Super. Ke ndonjë arsye që bën tifo për Italinë apo thjesht kot, kështu për tendencë? Po për sport, sepse jam italianë shumë të bukur. Jore, më thuaj një futbollist italian të bukur momental. Soti është i vetmi që më vjen ndërmend. Po ai ka dalë në pension, ka ca vjet po nesër. Ai ka dalë në pension, po ai ngjet mbetet. Po, sa më shumë pension të shkosh aq më mirë është. O sepse... do ketë italianë aty rreth rrotull, po, prandaj po ta sigurojmë. Okej. Italia i ti, forca Italia. Mirë, me sa duket sonte çuna goca kanë shpërthyer nëpër lokale sepse po presin Italinë, besoj që do jetë një natë e bukur kjo. Po presin dhe Zvicrën. E sot një. Tani duam ç'kemi ta themi, Italinë dominohet situata. Ne kemi shqiptarë gjithmonë. Kemi dhe telefonat tjetër prap kuice? Bo, këdo marim për para. Okej, okay, kuic, shpejt ta mbyllim me këtë kuic. Kë kush është në linjë tani për paso për kuicin, përshëndetemi mbrëma. Bo, që të lidhemi sonte më shpejt, sonte më shpejt lidhe me Joe Biden, me presidentin e Shtetit Bashkuarit Amerikës, se me dikër që... Po ta pysin dhe atë për kë bën tifa në këtë Europiana, po është okay. Kupa Amerika. Hello, good evening. Tak, I'm Joe Biden. Okay. Ka rënë linja. Armida, shpejt. Arinda, fal. Sorry. Okay. Arinda, shpejt kush fiton sonte? Italia. Okay. Sa? Me rezultat. 3 pikë. Mjafton 3 pikë çon si ka. 3 pikë. Tani nuk e kemi një për Zvicrën. Ti je me Zvicrën, un nuk jam me asnjë. Dhe pse ne shqiptar gjithmonë për Italinë kënaj? Po kemi, si sa. Po ja ku kemi. Kemi mësuar të ham për tyre, kemi mësuar të vishemi, kemi mësuar të cilëmi. Pizza makarona. Na kanë pritur në çasta veçja ta çmëdhur, i kemi shku me anije, pa pasaporta, me pasaporta falso. Ja, kemi bërë dhe prap nuk na marrin i nat. Kështu që i kemi shumë xhan italianët, po gjithashtu dhe grekët kam pritur, kështu që gjithata që na kanë hapur dyert duhet me i pas edhe Zvicra. Duhet jemi mirënjohës, duhet jemi. Ka pritur bashkëtarët nga Kosova me Zvicra kur të pret. Bëllet këtu bie si pari sonte. Shijoni Itali-Zvicër vetëm pas pak minutash dhe të fitoh. Pastori kthehet sërish nesër mbrëmë në të njëjtin orar, 20:21 shëndron me ne në Top Albana Radio. Euro 2020.